kërkon transparencën e kësaj gjëje, si u organizua, pse ishin e me çfarë. Qoftë ata thonë shkum me legët tona edhe kanë shkuar me biletat e veta, okay, në rregull, dakord. Po nëse kanë shkuar para shtetit, kjo është histori tjetër pastaj. E kupton? Pra me buxhet të qytetarëve shqiptar për të bërë këtë agendë, qoftë qeveritare, qoftë partiake. Pra këtu qëndron logjika. Dhe që edhe më falë se ishte zotëria jemi. Guri, sigurit, më guri. Mua më pëlqeu ftohtësia me cilën ai e pa gjithë panoramën e përshkrimit të raportit të kësaj vizite në Greqi. Pra, ti ndajnë ca gjëra, çfarë është evazive, është evazive, çfarë është konkrete, është konkrete. Unë them që kjo i dha një impuls pozitiv shqiptarve në Greqi. Po, pak rëndësi ka, a shkuan 2 autobus, 3 autobus, 200 veta, 500 veta. Kjo është si të merresh me gjurmët kur ke ujkun përpara. Tani ky ishte një impakt pozitiv, impuls i madh që ndodhi, e bëri, i shkoi mendja ta bëj edhe këta të tjerë, më pse se bën opozita përpara, ta bëj opozita më pse se unë kam shumë problem të gjë. Kjo është çështje kreacioni politik. Pse duhet të shkoj këtij mendja i parë dhe mos i shkoj opozitës? Pse mos shkoj Ilir Meta me Sali? Ilir Meta merret me Sëlltikun, o vlla, e kupton ti apo jo? Një ditë përpara del o Sëlltiku, bravo, thot ai. Po kupton ti ku është ky? Shkon le shqiptarët, është problemi këtij tani apo i këtyre të tjerëve? Këtu i punon motori mbrapsht, vlla. Miq i punon 2 pistona, po dhe ato 2 pistona i punon një po një jo mbrapsht kundra kohë. Ai mbledh 50 veta çdo ditë atje, se për çfarë i mbledh i Zoti e di. Harxhon energji te rruga, unë cilësova rruga pa shpresës, ai thot rruga shpresës, e kupton? Po rrugë më e pa shpresës sa ajo, se kaq ditë sa çmbledhen ata për ditë. Kjo rrugica duhet vinde duke ushtuar njerëzit, pra të mbusheshin gjithë ato rrugicat aty. Ati të shkretit i mbledhen me zorë, vlla, siç i mbledh ky me telefon. I mbledh ai me telefon, pa i mbledh 50 veta. Duke numëruar njerëzit. Jo, nuk e kam të kjo, e kam të sensi, pra të kauza. Kjo është problemi këtyre që s'kan fare vizion, s'kan fare organizim, s'kan fare koncept, se këto janë dy përballjet e mëdha. Rama kundër Meta Berisha. Çfarë bëjnë këta të dy? Njëri flet për Sëlltikun, tjetri mbledh 50 veta, i flet si papa për ditë aty.